nderuar kryeministra të Malit të Zi dhe të Republikës së Shqipërisë, të nderuar zoti Chargé d'Affaires zoti Shpic, të nderuar ministra, ekscelencat tuaja dhe përfaqësues të medjave, mirë se erdhët në hapjen e pikës kufitare Cemi Trieshit Grabon mes Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë. Me këtë rast do t'ju drejtohet kryeministri i Malit të Zi, zoti Kryo Kapić, pastaj kryeministri i Republikës së Shqipërisë zoti Rama dhe Chargé d'Affaires në delegacionin e Bashkimit Evropian zoti Herman Špic. Poštovani predsjedniče vlade Republike Albanije, gospodine Rama, uvaženi ministri, poštovani predstavniče Evropske unije, dragi građani Crne Gore i Albanije, čini mi posebno zadovoljstvo da danas prisustvujem ovom izuzetnom događaju, otvaranju još jednog zajedničkog graničnog prelaza. Ovo je drugi između Republike Albanije i Crne Gore. I nderuari kryeministër Rama, i nderuari përfaqësues i delegacionit të Bashkimit Evropian zoti Špic, të nderuar ministra, qytetar të Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë. Kam kënaqësi të veçantë të marr pjesë në këtë eveniment solem, hapjes së pikës kufitare të përbashkët, që është pika e dytë e tillë mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Naravno, granice kao i međe ograničavaju određeni prostor. I ja, pošto pripadam starijoj generaciji, vrlo dobro se sjećam kad je za vrijeme hladno-ratovske krize postojala čelična granica između Albanije i Crne Gore. Sigurisht, kufit shtetëror, si edhe gardhët që kemi pas dikur, janë aty për të kufizuar një territor. Dhe unë, duke qenë se i përkas një gjenerate pak më të vjetër, më kujtohet shumë mirë kur kemi pas një perdë të hekurt, një kufit të hekurt mes Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë. I upravo te kasarne i bunkeri koji su postojali govorili su kao da živimo na dvije posebne planete, bez komunikacije i bez ikakvog prijateljstva. Dhe pikërisht këto kazerna dhe këta bunker që kemi pas këtu kanë dëshmuar sikur jemi duke jetuar në dy planete të ndara, pa komunikim dhe pa miqësi. I upravo ovo današnje svjedočenje, samo posle 30 godina, govori o tome koliko mogu biti nakaradni određeni politički sistemi koji ne dozvoljavaju da prvo komuniciraju ljudi, da prolaze robe i da se nesmetano cirkuliše kapital. Dhe kjo dëshmi pas vetëm 30 vjeç dëshmon se sa të hatashme janë këto regjime të cilat nuk lejojnë komunikim të banorëve nga dy anët e kufirit, nuk mundësojnë komunikimin e madrave dhe komunikimin e kapitalit. I upravo zahvaljujući tom našem zajedničkom stremljenju ka Evropskoj uniji vidimo moderne granične prelaze koji su zajednički zbog toga što postoji prijateljstvo, povjerenje i ono što je najvažnije, da građani ne gube ni vrijeme, a da se ne nerviraju zbog čekanja. Dhe pikërisht faljes së përpjekjeve tona të përbashkëta në drejtim të Bashkimit Evropian, tani kemi këto pika kufitare moderne, që dëshmojnë për miqësinë dhe besimin mes dy shteteve tona dhe që është më rëndësishme ju mundësojnë qytetarëve që të kalojnë, komunikojnë lirshëm, pa pritur dhe pa humbur kohë në këto pika kufitare. I ovo je još jedan dokaz da ruka prijateljstva koja se ogleda na ovom graničnom prelazu oslikava odnos između dva naroda. Odnos između tradicije koja je uvijek bila takva da je davala jednu najvažniju karakteristiku. Ono što obećate, to ispunite. Dhe ky eveniment sot dëshmon për marrëdhëniet mes dy popujve tanë. Dhe këto marrëdhënie kanë qenë gjithmonë të tilla që kanë pas një dukuri të veçantë, që do të thotë se atë që e thoni duhet edhe ta plotësoni, premtimin që e bëni duhet ta mbani. U Albaniji data besa, a u Crnoj Gori data riječ, nije tražila ni pečat, ni ugovor, nego se vjerovalo onome što se kaže.
besa e dhënë në Shqipëri apo fjala e dhënë në Maltëzi nuk ka kërkuar as vull as kontrat, por gjithmonë është respektuar. I upravo danas prisustvujemo događaju koji će da potvrdi sve ono što je mjera današnjice, a to je da živimo u vremenu ubrzanih informacija, u vremenu brzine življenja i da bi tu brzinu življenja sustigli, možemo to zajednički snagom povjerenja i vjerom da nam je jedini pravi izbor Evropska unija. Dhe pikërisht sot dëshmojmë dhe marrim pjesë në një eveniment i cili është masa e të sotmës. Masa e të sotmës thotë që jemi në një kohë të shkëmbimit të shpejtë të informacioneve, ku shpejtësia e jetës është e tillë që ne duhet të ngasim që ta zëmë atë dhe duhet të kemi besim se rruga jone vetme e drejtë është ajo drejt Bashkimit Evropian. Ali ovo je potvrda jačanja dobrosusjedskih odnosa, jačanja naših veza, naših mogućnosti, a i valorizacija svega onoga što imamo u pograničnom dijelu. Por kjo është edhe konfirmim i forcimit të lidhjeve tona, konfirmimit të realizimit të potencialeve të këtyre vendeve, por gjithashtu edhe vlerësimi i asaj që të tregon se do të vazhdojmë investime në këtë fushë. Crna Gora se opredijelila za pametan, održiv i inkluzivan razvoj. I upravo ovo je taj dokaz da zajedno možemo mnogo, jedni bez drugih ne možemo, jedni sa drugim trebamo da mijenjamo ovaj svijet. Mali i Zi është drejtuar dhe ka marrë rrugën e zhvillimit të mençur, të qëndrueshëm dhe inkluziv. Kjo do të thotë se ne njëri pa tjetrin nuk mundemi të realizojmë shumë dhe njëri me tjetrin gjithmonë duhet të jemi të drejtuar. I to da jačamo ne samo ekonomiju, nego i kulturu, da jačamo i nauku, da jačamo i obrazovanje, da jačamo zdravstvo, jer je to 5 elemenata bez kojih ne može ni jedna država da uspije. Dhe të forcojmë jo vetëm ekonominë, por edhe kulturën, shkencën, arsimin dhe shëndetësinë, sepse këto janë 5 fusha pa të cilat asnjë vend nuk ka zhvillim të drejtë. Na kraju iskazujem zahvalnost svima, a posebno predsjedniku vlade gospodinu Rami koji je došao danas da zajednički potvrdimo sve ovo što je iskazano. Hvala vam. Në fund, duhet të shpreh mirënjohjen time për të gjithë, e veçanërisht për kryeministrin zoti Rama, i cili ka ardhur sot na nderoi për hapjen e kësaj pike kuvitare të përbashkët. Ju faleminderit. Nderuar kryeministri Krivokapić, i dashur Dritan, të nderuar dhe dashur miq. Sot është një ditë e mirë sepse bie një tjetër mur mes nesh, mes Republikës Shqipërisë dhe Malit Zi, dhe është një lajm i mirë për gjithë ata që e përdorin këtë rrugë dhe që nga sot ka një pikë kalimi dinjitoze dhe një mundësi për të kaluar përmes kësaj pike, duke u ndjerë qytetar të denjë të dy vendeve tona. Megjithatë, nuk mjafton që të ndërtosh një infrastrukturë dinjitoze dhe as të hapësh një pikë të re doganore nëse së bashku ne nuk i heqim të gjitha barierat jo tarifore dhe nëse së bashku ne nuk e bëjmë kalimin e qytetarëve tanë pa humbur asnjë minutë në pritje të identifikimit dokumentave. Pavarësisht se kjo pikë ofron kushte me standardet e Bashkimit Evropian, përsëri kamionët që do të lëvizin nga Mali Zi për në Shqipëri ose Anasjetas do duhet presin për të kryer kontrolle dhe do duhet bëjnë edhe 2 kontrolle në një numër të konsiderueshëm rastesh.
Dhe kjo nuk shkon dhe ne këtë duhet ta ndryshojmë pa humbur kohë. Dhe së shpejti, siç kam folur në Tiranë me zëvendës kryeministrin Abazovic, mikun tim Dritanin, ne do të angazhohemi për të ndërtuar urën që lidh Velipojën me pjesën e këtejme, me shtojnë, dhe unë nuk e kuptoj dot se si ne do të ndërtojmë një urë e cila është në radhë parë një rrugë kalimi turistik dhe aty do të kemi përsëri kontrolle. Unë shpresoj që paralelisht me ndërtimin e urës, ne të bëjmë edhe shëmbjen e të gjitha barierave të natyrës burokratike, të gjitha barierave jo tarifore, të gjitha barierave të identifikimit njerëzve, dhe ajo urë të jetë një urë kalimi nga një anë e lumit në anën tjetër për të gjithë turistët, për të gjithë vizitorët, për të gjithë qytetarët, pa pasur nevojë fare që të ndjehen sikur aty po ndahen nga një shtet edhe po shkojnë në shtetin tjetër. Dhe faktikisht kjo është ajo që ndodh brenda Bashkimit Evropian. Kudo ku ka ura kalimi mes dy vendet të Bashkimit Evropian, ndodh pikërisht kështu. Nuk ka bariera, nuk ka pritje, nuk ka kontroll dhe identifikim dokumentash. Dhe ne këtu nuk kemi nevojë të shpikim asgjë të re, por mjafton që të angazhohemi për ta bërë këtë hapësirën mes dy vende dhe hapësirën në të gjithë rajonin, një hapësirë ku sundojnë të katër liritë e Bashkimit Evropian, liria e lëvizjes njerëzve, e lëvizjes mallrave, e lëvizjes kapitaleve, e lëvizjes shërbimeve. Ky është dhe qëllimi i nismës që ne kemi ndërmarrë në kuadër procesit Berlinit së bashku me presidentin e Republikës së Serbisë dhe me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, që është një nisëm gjithëpërfshirëse dhe jo përjashtuese, që është një nisëm që synon pikërisht këtë, që në të gjitha vendet e rajonit ton, pra përfshirë edhe Malinezi, Kosovën, Bosnjën, njerëzit të ndjehen të lirë, të lëvizin të lirë dhe të gjithë sipërmarrësit të ndjehen me të njëjtin dinjitet siç ndjehen sipërmarrësit evropian kur lëvizin brenda Bashkimit Evropian. Dhe nëse sot për të hyrë në Bashkimin Evropian, të gjithëve ju duhet të presin, nuk ka pse presin edhe për të hyrë nga një vend i hyni në një vend tjetër. Dua ta falenderoj palën malazeze për realizimin e këtij investimi, sepse për disa kohësh nga ana jonë ne kishim kryer investimin dhe tani më pika doganore që na bashkon dhe që nuk duhet na ndaj, po duhet na bashkojë më shumë, është e hapur dhe uroj shumë që së bashku me kryeministrin Gjorkapić, me zëvendës kryeministrin Abazovic dhe me gjithë qeverinë e Malizi, ne të përparojmë me shpejtësi dhe Malizi të përfshihet pa humbur kohë në iniciativën e Ballkanit të hapur. Shumë faleminderit. Your Excellencies, Prime Ministers, Deputy Prime Minister, Honorable Ministers from both sides of the border, Members of Parliament, Mayors, citizens of both countries, its people, it will boost economic activities across the border. Do të And it përmirësoj will encourage tourism. do të përmirësoj komunikimin me qytetarëve, zhvillimin ekonomik, kulturor dhe do të inkurajoj zhvillimin më të ishëm të turizmit. This project is part of a larger EU assistance package Ky projekt ka qenë supporting pjesë the e një Western Balkan paketës countries disa asistencë to të Bashkimit implement Evropian integrated border management policies. brenda programit të This new border bashkëpunimit post kufitar, will therefore por edhe also programit contribute të menaxhimit të to safer integruar border të management, curbing illegal border crossings të and kufive, related criminal activities. që ka për qëllim zhvillimin e mëtejshëm të menaxhimit integral të kufive në rajon. The European Union will continue to support safer and more efficient rail and road borders in this region, especially through the EU's connectivity agenda in the Western Kjo Balkans. kontribuon agjendën e konektivitetit në Ballkanin Perëndimor. Prime Ministers, citizens, we look forward to
to celebrating open borders, promoting friendship and bringing prosperity to the people of this region. Thank you very much. Të tilla dhe të ngjashme për inkurajimin e mëtejshëm të shkëmbimit deputetar. Odritan, hadi koy. Ja, hadi. Hadi koy. Hadi durmaz, hadi durmaz, hadi durmaz. Hadi dur. Hadi, ben doğru, ben doğru. Kapıda görüşürüz diye. Super. Haydi.